kalu në një smundje të ronë, leukeminë është. Tash... Që, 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 që. Për qëto po ta marrë lakmi. është hapsinë e mirë. Edhe pomja ku ka e bukur. Allah, ai s'e bona mirë Na se... vloj gafi, na u se na derto. vloj. E, po, t'habita, t'habita, Allah Po, më habite, po... T'habita. Veç që tu egzotike si ka. A kina i varë, Martine. Pa shqiptare mos me pas. Tamam. Hej, to ku maru vet. Kësherën edhe sa bukur e ka bo si bebe, veç kësherën. Ty për doktor, e, unë... Na kem doktor fenomenal. Nuk ma merr menja që kisha mbejetu ma mirë dhe të isha shku në Turqi ose dikun jashtë. Tash në këtu në Shashkot si jena taku me bacin dhe be Bytyqi. A Po, me be- thonë baca, joa. Po të mëre që shjo A? se pse në moshe... Po thua, sa i ke bo baci bebe? Po vallai e kum kalu 60. E kalove 60 e shkela. Po, një 62 që ashtu. Veç para mirë një- tip top po dokish kështu, i panaqet, i majtëm. Hej, mirë se ngo, mirë fol, fol zotit edhe fol do doktorëve se që kum kalu unë, Na kallzon pak kismet. kanë pak kanë me shok që Që janë si që ti, a? po që Po e pas ke një farë veni këtu të mirë, po të bebe. çore. Unë e kam këtu një kopsht. Kjo sa bor, kjo është Jo, Qa obor mi jo thonë se, sa i kopsht? obor jo se shtëpinë e kam që aty poshtë, po këtu e kam një farë kopshti, i mjelli do i kam që aty një dy sera, mjelli pak pemë, perime, Del na përpara. Për shembull, ë, ë, mundohna krejt këto mi bo bio. Bio. Do me thonë, mos, edhe ashtu kështu nuk guxoj unë gjithçka me Me hongër. me hongër e sene, po e, i bëj bio, e, kam pemë, veç që tu egzotike si kam. Veç egzotikët, jo, a? Që tu traktorin e pas, ke ky Ferguson, a? Po, traktorin Ferguson, kem pak e, tokë që aty, ka pak e punojmë, bile unë E që, e kom mjell pemë. që të bishën, Vallai që di se unë jam marak ka pak me don kodra, vojri është pak më i pastër, edhe mirë në ka pak dalë në gjueti. a kina i varë, Martine. Pa shqiptare mos me pas. Zvan, që ky? Po të ngon ky? Po, këta i kom, i kom një dy zavor. Ka pak dal ma shumë për me hec, po edhe e kem pak si hobi. Edhe me pas me veti, se nuk e dihet. Që to shotat, po ngocin, Që to, i kishe qartë kejt, mua së ngucin, po ka njerëz të panjohshëm i njohin, do me thonë që ty e mujnë, mm, jam qita pak se për ndryshe sulmojnë, ka pak si kishin nuk kanë lënë qef- ata, a? Nuk kanë qef këtu me lonë tjetër kanë në territor të e vetë. njohin territorin e vet. Vallai mirë. Pula, a kiç? Po, edhe pula ti Hajde afromi i shomi. Aty i kom rana, jo kom bo një farë shkoku i kopshtit se tash Që, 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 që. shkoku i kopshtit për mos me dëmtu. i kom, Tamam. Tamam. Ja, ja, nuk e bëjmë ma, nuk e bëjmë. I kom bo një farë metode, e kom improvizu. Do me Mirë, thonë, pas ke përmes- improvizu, valla. Unë nuk muj me shku mi blej ata kafezat original, e kom improvizu qëto, qëto jap qes ushqimin, ujt aty mrana, edhe vest dalin qëtu. Që tu, a? E tash këtu dikur Që, që ajo ka dalë, a? Po po që ajo veza, si ta bën vezën atje del. Dikur këtu e lëshaj, i ku mësu këtu jap qes, pse ku kam një shkollë që aty, edhe vinë tani këtu, apet hinë këtë parvenin, i lëshoj ka pak mu relaksu, por ndryshe bojnë vezë, atje te e kam një një farë garazhe, aty i kam do flonza japoneze, Po, a? ato i kom ble shkaku vezë që janë pak Ma me të mirë. vitamina për veti, po po të projnë ka pak diku jep, në një diku ja shes. E këto kejt i ke marrë për veti për, për, për vezë ma shumë. Hop, hop. Në fillim, në fillim tregova, ju falenderova Zotit edhe doktorëve. Unë e kum kalu një smundje të ronë, edhe tash e kum marrë për veti, për shembull kopshtin pemt, si stërpiki, për shembull me herbicida, din me dal pak ma bio. Edhe që e kum Vallai. kalu të kallzova, e kum kalu Po. leukemin, do me thonë. Që tash kur tulme, na kallzon pak ma E. ma gjënësisht. Venin e paske për qefi, amo për kejt shikust, halo... Dikun, pak a pse, halo... Rregullun e mirë, po s'po muj me mrri. Jo, be, shka po don ma mirë. Ja, ma Pa ja, ai qështu e don këtë më kon pak. Po, më kon pak ma... Që e ky? Që ky ma i... A po të ngon ky? A pe njek gjojnë? Pa qysh jo, e njekin, po tash nuk o koha, adin. Edhe këto mi rujnë këto, mi rujnë këto pulat e çka i kam, adin. Dhe me thonë pjesa ma e mirë, që në anën tjetër. Po, që e kam edhe një tjetër. Kqyre shka ka maru. E qaj është ma i rrezikshëm. A po, a? A e lidhëm të qysh? Po, muj me me me. A? Tu të s'kena shumë i bo. Qëtu i kom mjell pak qep, pak hudra, pak patate, e qëtu krejt ka pak. Pak pem, mirë na me shortim ka pak, a din ma. E qëto qysh e marove, sa e ki maru vet, a? Hej, to ku maru vet. A me punëtor? Jo, jo, e ku maru e, nga, më ka nimu do shok. Ka pak, shtu po, ama në përgjithësi Një djalë, për shembull, ka pak, edhe mirë po e ku maru thujse vet. E ku maru e, arsin mu më vizitu mu këtu, shumë shok, miq, farefis. Masi që kesh smut, kjo i bjen para 8 vjete, edhe ulë shumë, për shembull ulë shumë dikon, ka i herë është veni lagësht, ka një rokë shi, edhe atëherë kum, me kum nisë asaj, ta marrojmë që tu e, e kështu që mu dalë, jo mirë, te dikon, po jo, mirë. Jo, mirë, vallaj, po perfekt e po, paske bo. Kam edhe do bletë, më, më si po thojnë mjalta e mira, edhe ato. A po bojnë bletë? Po qyre, jam fillestar... Dika, dika s'ishin tu bo, që një dy vjetë. Jam fillestar me to, i kom ble dy copa, i kom tash për 20 copa, po, po më varke krejt pi, pi kohës. Për shembull vitin e kalu nuk konë dobt, si vjet s'e dim qysh merr, pra jena anku shumë, fëmijat janë mirë, që tash janë dalë mirë, po punojnë ka pak, A hypëm? Hajde, Hajde të këshyrë me arkitekturën, Hajde, ja, sa na po, ke kjo- bo? Kjo është e thjeshtë, po. Jo e thjesht vallaj, po Funksionale, atë. jo e thjesht po perfekt e paske bo. Në pem, Po, sa i bone me bo? Vallaj, bre, ndo, në kështu në vazhdimisht s'kum punue. Po kjo thjesht, or, atë- Qyre? Vallaj, baci ve bit, për qëto po ta marr lakmi. Është hapësinë e mirë. Edhe pomja ku ka e Pamja bukur. Mirë, naltësia, naltësia mbidetore qëtu ku jem është afër 900 metra. Afër. Ajri është i pastër. Ti qëto rre, Unë po tanë kohën gati e kaloj qëtu ma shumë. qëtu po kalon, a? Kafe po qet, Po, kafe, çaj. plinin e paske, hajde nal. Hajde. Hajde e këshyrë me kafen dhe bacit ve Me dru, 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 a? Kjo? E vesh pjashtit. Po, po, kjo këtë me dru. Amo kështu, jo me dru të blem. Ja, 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 kjo është me material të riciklu. Bile, a din, më thonë bash, se tash kallzoj këtu mrena. Për shembull, çka kum pas, i kum rru dritaret atje te shtëpia, i kum pru këtu. Po, a? Këtë është material të si i Këshërën edhe sa bukur e ka bo si dhe dhe, veç këshërën. Merë një pamje të pamjes që shdoket. Që je i kum pas do, do shok e Këshërën e e pamje. kemi qit me gjyqe. Çajin, këshërë çajin, këto kingi. Me çaj, kemi pi çaj këtu. Me katër pika. Pemën, po a bon kjo pemë najsen? Jo, A kjo veç lis. lis, lis. Kjo lis, po e, kem tjera që bojnë. Hajde ulëm që tu. Kem tjera që bojnë këtu, në, në tregova e, përveç ato egzotike që s'bohen të na se tjera të pemë kejt i kam. Tjera të kejt. Bile më të thonë drejtën, këtu në këtë katunin tonë, ka pas pemë shumë të vjetra ata, jo baballarët e tonë, po gjyshit dhe sërgjyshit që i kanë shortu, edhe gati hupi fara. Tash mu më shkon ajo punë për dore, edhe ja kom nisë mi shortu ato të vjetrat pemë, se këtu kem lloj-lloj, nuk di çfarë pemë s'kam këtu, po mi zonë që ato të vjetrat, jemi kun vendin njohun për dardha, Kosova është vendin njohun, Po që është na ka met edhe emrin Dardania, Po, pi Po, Dardha. sidomos ky katuni jonë që ky katuni jonë që ka pas lloj-lloj pemë. Këshërë. Qa do ti mon nga jeta? Zi sa duket interesant. Për shembull, mos them para para 70 60 vjetë. Qa shumë pemë kanë pas, për një, për një ta për më tonë, tregojnë, tha e mushke një, një kerr, me kual, e shkoj ka nejt poshtë katunëve, me dardha, Me nxjerr, me nxjerr bukën. Po, e atëherë i kanë rru, nuk i kanë shit me, po. me pare shumicës, po për shembull me grun, me misër, me, me pasul, me ça kanë pos. E tregojshin këta pleqtë tonë, se unë s'e kom rri, tha, ka shkojshin te poshtë, ka u ardhshin përpjetë, tha u dufke edhe një, një pen, kije ose kual, për me tërhjek atë qerrën se nuk, qa shumë që e mushke. Që e ngarkojke, a? Që e ngarkojke, ka shit dardha, ka marrë grun, domethonë, edhe sigurojke bukën. Me dardha. Po. E kështu që është veni njoftun, për shembull që që ajo pema që aty qërshiti epokën, aty, unë e kam dikun pi 15 maj që ja nisin mu pjek, te në fund qershorit, lloj lloj, do ma herët, do ma vonë, E don, e don ky vend. A po qesim kafe? Baci Vehbi, të kshyrmi çfarë kafe po na qet. A ka me tavan, a pa tavan? Du m'jau qit në Donin pe pika. Se me të thonë drejtën atje te shpia pritoj. E këtu këtu ja ku morë pak durën, po ti e këshyrë, ma se... Ajde, u bo. Të këshyrë, qysh po na... Qysh po na del. Baci Vehbi, na i përmene ma herët një farë smuje. Apo na kallzon pak, çka u kona e farë pune? Vallai, kur më pyte për, për këto, për kopshte, për këto të kallzova, munona me bo krejt bio, se e kom kalu në një smundje të ronë, leukemi nashta i po nashta keni. Kena ni ka po. Do me thonë smundje në gjak të ma shkurt i vjen kancer i gjakut. Po tani aty shumë faktorë kanë ndiku, e që sot jem këtu, aty mas, do me thonë, mas... Elhamdulillah. 9 vjetë, po them, po që 8 vjetë që kum kalu, një një vjetë ka zgjatë procedura e mjekimit, e kështu që... A po na kallzon pak, qysh ki, farë gjendje ki? Po nga ajo është, me thonë drejtën, ato simptomat janë pak si të fshefta, është problem. Unë jam konë tu punu atëherë, e nisha një farë lodhje, një farë plogështie, kështu që jam shku te mjeku, kur i kom bo analizat, aty në analizat tregojnë, edhe jam diagnostifiku me qatë smundje. Çka të ka hup? Po që? Çka të ka hup që tash i po kqyr? Ah, po kqyri, më pak ka nisë më nxej kjo, kjo Gjithë, ja. Diçka me ka, pa? Po të për me... I moj që tu ato krejt, po... Po pështjellën. Sot nuk ku ka, po kanë pështjellën. E kështu që... Ajo është smundje shumë... Dikun, ajo të dyta më duket, më rrezikshme. Po deshti Zoti, mas pari besimin te Zoti, tani te doktor, jom mjeku dikun mren një vjetë, Edhe e kom tejkalu, tash mirë, me do pasoja, mirë, si janë, po Smuje shtrejt. Kryesore do pasoja mi kalon, po jo ku me ditë sa shumë. Atin, edhe për që ata të një, me punu s'muj, po i punoj, qëtu, Sillesh, ka, ka, ka pa kopshtin, do pemë, që do bletë, do shpez, E tash e kom maru edhe qëto, qëtu kur të vjen dikush, mos më na lëkë shiju me, me bisedu atje, ose dilli më na rrok, e qështu. Këtë e ndreqe mas leukemisë, a? Po, po, këta e kom ndreq dikun që një... Apo më kallzon pak për... Që një 4 vjet, mos i, pak kom nisë më forcu. Për po. gjendjen emocionale. A mujshe, a kishe besim që pe kalon hiç? A mujshe mu shtrëngu, a u, a u dorëzojshe najherë? Mas pari, Falënderues jam Zotit, tani familjes, tani doktorëve. I shoh ka njerëz shkruajnë aty për doktorë, unë na kem doktor fenomenal. Për shembull, shumë njerëz e shfrytëzojnë atë fondin e sigurimeve, shkojnë në Turqi, jashtë. Ka doktor të mirë, ka aparaturë të mirë atje. Mirë, po na ça i kem doktorët. Do me thonë, Veç ai që e ka provu e din. Unë kurrë s'e kom hup besimin. Bile tash i kam shumë raporte të mira me këtë atë raportin aty me doktorë me Po të kanë mësuar atje, po i, i shpis. Po, sikur i shpis, se kom nejt 7 muaj ditë kom nejt në spital. Aty jam bo, do me thonë, për lloj profesionisti, po nuk jam bo profesionist, doktor, po pacient profesionist. Ah. Do me thonë... Veç sa s'të pagujshin, a? E, e kum pas atë vetëbesimin që unë do të bëj mirë. Kur ardh doktori në vizitë, mu më ka pytë, dhe bëj unë isha si në prag, se isha mirë mirë. E masanej më kanë tregu, tha, edhe që vetëbesimin s'e kum hup kurrë, kum pas mundësi me shku jashtë mu shëru, sikur që shkojnë shumë Turqi e dikun, se pak ministria, pak vllaznia, vllaznia më kanë nimu shumë, e kum pas për pat një vëlla jashtë edhe një këtu ai që pun tregova punon ka një firmë me nxemje me ujë bile ai tre muj ditë as s'u shku në punë hiç punëtorët kanë punu, po jenë konë punëtorët mirë, se të u marrë me mu, fëmija që ashtu djem, dy djem i kom, e, e pes vajza, kështu që, kur thash, kum pas mundësi me shku jashtë, e kum llogarit, kush vjen me m'pa, E kum, kum hi, kum lexu me, të, me hi ma në detale, do me thonë... I smuti ka s'piqoj ke me. Në qato 7 muj, në qato 7 muj, unë e kum lexu, e kum studiu një farë protokolli botëror që shërohet kjo për po, smundja. Qaq? Me ndihmën e një djali të ishte atëherë student, Ai e dike anglishtën e përkthejke në shqip, më shpjegojke mu, do me thonë unë jam konë i njoftun tani teri me rraj me këtë smundje, aty në qysh është krejt botën. Mirë po, qaj vetëbesimi më ka nimu, më ka nimu doktorët shumë, motrat, teknik, deri edhe ai pastrusi, aty u konë një djalë, një pastrus, edhe ai e fshike atë dhomën tem dy herë, thike, ta fshim mos jet naj farë bakteri, naj mikrob, aty me konë ma pastër. Do me thonë, tretmoni, nuk ma merr menja që kisha mbijetu ma mirë dhe të isha shku në Turqi ose dikun jashtë. Edhe vendose me nejtë. Edhe kum vendos aty, ju kum besu plotësisht doktorëve, ju jam falenderus, edhe të thash, teri edhe atij pastrusit. Zoti jau shpërbleft kejve. E, edhe kështu që mirë. Mirë, mirë me pasoja, po jo shkaku i doktorëve, pasojat janë shkaku i smundjes, se kum marrë si kimioterapi, do me thonë, këgjë shumë, A u qetha? Po qeth që vetë, me thonë drejtën, me thonë drejtën edhe, kur e pash që po m'bin flokt, se shumica njerëzve s'e din, ato flokët bin pi kimioterapisë. Qashtu. Mirë, po kur e pash aty një jastak i thash djalit, merre maqinë. Mishoj. S'u durojke jastaku, do kjo ose me ndrrue për ditë, ose edhe kështu që, po. A ka dy po, po, herë? Po, kanë dalë pak më të mira, po tash këtë kafelën... Ja, të mira i paske flokë. Tash këtë kafelën e boj shkaku i dillit, se unë nuk guxoj m'u ekspozu shumë dillit. Edhe tash një mësu me këto, e boj këtë farë kafelën, bile me thënë drejtën. Ja, flokë. Paskan edhe rrojt reja bile. Po flokët dulën pak më të mira. Me të thonë drejtën kur e harroj kanjëherë dal aty pi derës, menjëherë e hetoj që s'e kam. E kom pas këtë bezdi me boj. Po a. Po tash bash ato që pe kishe të lësëm, po të thëu. Tash ko valla, ai s'e bona mirë se. Na vloj gafi, na u dërto. E po, ta habita, ta habita, Allah e. Po habita, po. Habita. Nga, pe qesëm një tjetër. Jo, më qysh tjetër, jo, më çfarë. Ja, po të qep që ta, që ta kajmokun, po të qep ti. Nale kajmokun? Kajmokun që të e kena. po, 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 ja, jo, pak na... Ja, së u këshëre, var, këshëre. Këshëre kajmokun? Pak na i prishi se... Këshëre, po, këshëre kajmoki. Pak u hutuva tu, tu bisedu me ty. Ja u paske dorën senër. He, ndëgjon, te shpia pritoj shumë, po këtu, bile do të ri ka njëherë, kur më vinë do shokë, do nipa, do... Kush po mon? E, thojnë jo, thojnë ata, them jo, jo, ju, rrini, unë ju qes, s'pritoj këtu. Donin së në loa? E, Qyre, kur më pyte për atë leukeminë, unë u munova me të thonë, munona çka të konsumoj këtë bio, po që të duhonin s'un e lash, po e kom rrallu. Bio e paske? Po. Ka qaku ka? E, për bio. Të mëshe? Për bio, është një doktor aty një ditë në intervistë e poshtë, tha, që ky filteri, tha, është i rrezikshëm, Edhe këta duhon industrial. Po. Edhe rrezi ka një që si ka i herë. Unë e pe pështjeli, valla. Unë me pështjeli edhe ma mirë. Bio, valla, Që sa e pin? Valla, i be duhonin dikun shkollë të mesme. Se 60 vjetë, a? Dikun jo, 60, jo, 62 i kom tash, po... A 62 i ki? Po, 62, dikun që një, gati afër 40 vjet, po. 40 vjet. Shok është. Me përjashtim që atër që... Shok është. Që, nga që të thëmë, tash ka lloj-lloj, çka s'po përdorin. Mos Jo. thëm, mos thëm rinia, po po përdorin edhe të vjetrit, Jo, se po ka edhe që- lloj-lloj, lloj-lloj droga, Para, para do lloj-lloj vjete, para do vjete pije e kanë përdor alkoolike. veç rinia. Po, Po tash ajo rinia u plak, e qatë herit. unë po çfarë? S'u ne kanë lënë as ata. Nuk po du me thonë atë se veç rinia, se mirë e ki ata që janë konë atëherë të ri. Për shembull, në kohën tem kur jam konë i ri, në Prishtinë ashtu 2-3 vetë u ditë që më përdorin asë lëndë narkotike. E tash jo, tash e ata janë janë Ata I plak, kanë bo do vjet ata. janë plak. E kështu që duhoni ma mërmenja është i dëmshëm, unë e di, i di rreziqet e tij, po në krahasim me çka sot, çka ka. Për mos me thonë edhe që ky ushqimi si pe blejmë, edhe ky mundet me konë Ma i shumë dëmshëm i se dëmshëm. duhoni. Pse? Se tash kanë dalë be, këtu të nas kona për kontrolle lloj lloj herbicide, vistërpikin, kiti për shembull, mi qit ndaj për preparati, mu rrit më shpejt, mu diçka, e ato më mërmene që janë dëmshme. Çfarë pe merr? Këta, Duhonin po. pa ty, be, nga, e kam një par shoku që aty ma zgjedh pak si të mirë. Po, a? Pak i shtrajt I edhe i mirë. Shkodrës, a? Valla, jo, s'ma, nuk di ko, ai është A i veç- këtuit. veç është pak i mirë, kështu atë I mirë ku ka. Na pej Villës 22B, ju përshëndesim. Na po vazhdojmë pipim kafet, edhe kaloni bukur. Hajde, kalofshi mirë edhe ju.